Lexuar shumë për Vepra e Marin Barletit, historia e Skënderbeut, është përkthyer që në vitin 1596 në anglisht nga Zachary Jones dhe ekzistojnë sot disa versione të librit në gjuhë të ndryshme. Një version i plot i veprës që është një nga më të rëndësishmet për historinë e erojit ton kombëtar, është përshtatur në anglishtën e sotme nga David Hasselhoff. Ky libër është prezantuar në Akademinë e Shkencave. Kush mund të lexojë Skënderbeun, domethënë përveç atyre që din latinishtën ose përveç shqiptarëve që mund të lexojnë përkthimin e Stefan Priftit që është nxjerrë në 1964 ose përveç atyre që ndoshta gjejnë botimin origjinal të përkthimit të parë anglisht të Barletit nga Zachary Jones në vitin 1596 që mezi decifrohet me këto shkronja të vjetra që kanë edhe kështu që u detyrova që të filloja edhe këtë punë. Nuk ka shqiptar i cili ka marrë një shkollë 8-vjeçare për të mos thënë më shumë pasaj, i cili nuk është i enamoruar, i dashuruar me figurën e heroit ton kombëtar. Libri është botuar 39 herë dhe unë e kam gjetë në Universitetin Adelaide të Australisë, për cilin e kam përkthyer dhe e kam prunë në formën që e shihni këtu dhe që është një botim i shfizbotuese koha në Prishtinë. Hosa Floksi studiues ka edhe kritikat e tij mbi historianët që kritikojnë këtë vepër. Ka historian me shumic që kritikojnë Barletin nga një herë me të drejt, dakord, vet Alex Buda, vet Stefan Prifti, kanë parashtruar për mua mjeshtërisht parimet që duhet të merren parasysh kur lexojmë narrativen e një humanisti në kontekstin e fillim shekullit 16, por për mua ironia e madhe, një ironi me pak hile brenda për mua, është që po këta historian, edhe pse kritikojnë Barletin nga njëra anë, e shkruajnë vetë historinë e Skënderbeut bazuar në narrativën dhe në kronologjinë e Barletit. Barleti është konsideruar si një ndër autorët më të rëndësishëm sa i përket historisë së Skënderbeut dhe ribotimi i tij në anglishtën e sotme është një hap shumë i rëndësishëm që vepra të rrugëtoi drejt më shumë lexuesve. Ky botim i plot i veprës së Barletit që mbërrin te lexuesi me standardet e një botimi cilësor vjen si një ndër prezantimet e reja të panajerit të librit akademik, që vijon deri pas ditën e sejintes në ambientet e Akademisë së Shkencave.